بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. لوتيا اتلا تمبرون غجدفت كتسي ن الدنيا ذا نخيرت ترسمتون أبو هريرة رضي الله عنه جثت بيغمري صلى الله عليه وسلم نسنيرين غيو أشنا نماز ذا باسي تي تلزون تشهود التحيات ذا تشون صلوات bi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, le ta bën këtë lutje. Për këtë lutje, selefët parë tonë i urdhëroshin fëmijët e tyre që të përsëritin namazin nëse harronin këtë lutje. Cila është kjo lutje? Lutje e cila të mbron nga çdo e keqe dunjos dhe ahiretit. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, le të thot: Allahumma inni e'udhu bike min adhabi jahannam. O Zot, në mbroj nga dëshkimi i gjehenemit, nga i zjarë nga gjehenem, që është transmitu që 1000 vjet kanë kalu, ka morë deri sa është skuq, pastaj 1000 vjet deri sa është zbardh, dhe 1000 vjet deri sa është nzi. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është korp i zi. Nga i ndëshkim dhe nga i zjarë, që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, zjarri më i madh i dunjos nuk është diç tjetër, vetëm 1/70 e zjarmit të xhenemit. Pra dhe 70 herë xhenemi më i ashpër se zjarri i dunjos. Dërsa Imam Ahmedi transmeton musnedin e tij, zjarri i dunjos është një pjesë e 100-s të zjarmit të xhenemit. Pra Allahu Azza wa Jall na mbrojt nga zjarmi i xhenemit. Zjarr, ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, një guri prej skajit të xhenemit është gjuajt para 70 viteve, derisa ka arrit në fund i janë nevojit 70 vite të kalojnë. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk bënte në namaz që në fund të namazit, qofta i 2 rekat, 3 rekat, apo 4 rekat, në lutjen, pra në të shehudin e fundit, në tehijatin e fundit, në uljen e fundit, para selamit e bante këtë dua: O Zot, në mbroj nga ndëshkimi xhenemit. Dhe le të thot: O Zot, në mbroj, o min adhabil qabr. Dhe o Zot, në mbroj nga dënimi varrit. Nga se në varë ka dënim dhe ka lumturi. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ju do të sprovoni në varë afërsisht si kur sprovat e dëgjallit. Kush mund t'i përballon sprovat e dëgjallit? Për pos atyre të cilët Allahu Azza wa Jall me rahmetin mëshirën e ti shpëton. Pra ne kemi nevoj që të kërkojmë strehim, mbrojtje nga anë Allahut, që të nëmbron nga sprovat e varit. E pastaj dhe le të thot: O Zot, na mbroj nga sprovat e jetës dhe vdekjes. Sprovat e jetës janë dy lloj: sprovat e dyshimeve, në fe Allahu na ruajt, dhe sprovat e epsheve, Allahu na ruajt. Sprovat e vdekjes janë sprovat e afatit të fundit daljes së shpirtit, për shkak se shejtani përpiqet që këto çaste ti shfrytëzon dhe njeriu të përmbyset në çastet e fundit të jetës së tij. Ndërsa njeriu tek Allahu Azza wa Jall është në konsiderat sipas përfundimit të tij. Dhe pastaj thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Te le të lutet dhe le të thot: Dhe o Zot, më mbroj nga sprovat e dëgjallit." Nga se thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "S'ka ardhur asnjë pejgamber pa ja tërheq vërejtjen popullit të tij, që të mbrohet, që të ruhet nga sprovat e dëgjallit." Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, prej ditës kur Allahu e ka kriju Ademin deri në ditën e kiametit, nuk ka përjetu toka dhe një sprov më të rëndë se sa ditët apo sprovat e dëgjallit. Allahu azza wa jall na ruajt nga gjithë këto sprova të mëdha, që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kujdeset për ne, që na mëson këtë lutje, që ai që e thot çdo ditë në çdo namazin e tij, shpresojmë se do të jetë i fortifikuar
i mbrojtur nga çdo faqetësi dhe nga çdo e keqe, nga çdo e keqe në veçanti nga të këshijat më të mëdha të dunjajës dhe të ahiretit. Allahu Azza wa Jall na mbrojt nga këto sprovë.